Një ditë pas samitit të Ballkanit të hapur në Ohër, ka reaguar kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i vetmi që nuk ka marrë ende pjesë në këtë nismë. Kurti është i qartë dhe i prerë kur thotë se për të patur Ballkan të hapur, Serbia duhet hapet ndaj Kosovës, nëse një qytetar i Kosovës dëshiron të shkojë në Serbi, edhe qoftë për të vizituar të afërmit në Preshev Medveje Bujanovc, ose për të kaluar tranzit në pratë shtet, nuk i pranohet pasaporta. Nëse e tregon kartën e identitetit, ajo merret vetëm për të vjedhur të dhënat biometrike, thotë Kurti. Nuk besojmë në vetmjaftueshmërinë e Ballkanit. Ballkani nuk përbohet vetëm nga 6 shtete në përgjithsi. Ballkani perëndimor ende i pa integruar në Bashkimin Evropian. Përbohet nga 6 shtete, këto s'mund të trajtohen bashk, sepse kemi shtete që nuk e kanë dënuar dhe s'kan vënë sanksione ndaj Rusisë, thot Kurti. Ky i fundit përshëndet edhe qëndrimin amerikan se nuk mund të ketë Ballkan të hapur pa të 6 shtetet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.